Sigurisht se jemi të kënaqur turime lojtarëve për lojën që treguan, për fitoren. Ndoshta nuk ishte loja jonë më e mirë. Mungoshin ato kombinimet, loja me shumë pasime. Por me gjithat në ngarkesa për të fitu në ndeshjen e boni të vetën edhe sigurisht se du të jenë të kënaqët me këtë rezultatë. Vjen mirë që është blokuam herët rezultatin dhe më pas më në fund sulmuesi Milev shënon në të dytën edhe Mujezinovic. Po, gëzon këtë fakt, sigurisht se lojtarët që i kemi pru si përforcim shënojnë, shpresojmë se në të ardhmen të vazhdojnë me shënime. Ashtu që kjo loj ndoshtë në jepë edhe një motiv tepër për të vazhdu me këto rezultate. Kishim e përsi 2-0, por si kur më partë kemi parë pak nervos, e pas zakon që ato të lëshoja të vendin e vetë të kufizuar. Kërkoja atë golin e tretë për të dhënë shansë lojtarëve më tri që i kishe në nxemje, apo ishe i pak naqur diçka me lojë? Po, jo, thashtë një ndo njëherë ekipa vetë vetiju të tërhiqët për shkak rezultatit që e ka, mendoj se neve në ndodhi kjo edhe insistu isha të asulmojmë, të kërkojmë gollin e sigurisë, gollin e tretë, ku edhe pse lutëm, ndoshta pjesën e ditë pakës u koncentruam në luajtjen defanzive, edhe am gollin e tretë, edhe atëherë mendoj gollin e sigurisë, i cili e vendosi luajtjen. Në fund, portieri Taleski në frymën e fundit ka qenë i pakënaqur që pranuam gol. Kishte të drejtë që u nervozua sepse mund të shmangaje gol? Po, mendoj se kishte të drejtë, ishte sigurisht se mungon të bloki ati, se ai gjatë kohë mbajti atë topin, mendoj se vetëm të ndjerë kisha të lojtarin që e ka topin, edhe bloki e bën të vetë.